Irena Gjoka, gjyqtare e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila caktoi masën e sigurimit për ish-kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Amar për Malltezit, ka qenë subjekt një kërkese hetimore nga Spak. Kjo kërkesë u bën nga vetë gjyqtarja për të hetuar akuzat e ngritura nga Argita Berisha, vajza ish-kryeministrit, e cila ka pretenduar se Gjoka është përfshirë në një skemë korrupsioni duke kërkuar një shumë prej 500.000 eurosh. Akuza e bërë nga Argita Berisha u publikua për herë të parë në një konferencë për shtyp të mbajtur në 23 shtator 2024. Ajo ka deklaruar se të paktën 17 prokurorë dhe gjykatës së Spakut janë të përfshirë në dosjen e si enkroçat në një hetim ndërkombëtar i drejtuar ndaj grupeve kriminale. Sipas Argita Berishës, ky informacion është i njohur për shumë zyrtar të drejtësisë, përfshirë edhe ato të Spakut. Përveç akuzave ndaj prokurorëve dhe gjykatësve të përfshirë në dosjen e enkroçat, Argita Berisha ka bërë një akuzë të rëndë edhe ndaj gjyqtares Irena Gjoka. Ajo ka pohuar se një video të publikuar nga një gazetar që është larguar nga Shqipëria tregohet një bisedë mes Gjokës dhe ish eksponentit të Partisë Socialiste, ku ajo supozohet të ketë kërkuar një shumë prej 500.000 euro për të mos u përfshirë në grup të strukturuar kriminal. Akuzat e ngritura nga Argita Berisha kanë shkaktuar reagime të forta duke ngritur dyshime për mundësinë e lidhjeve të dyshimta midis institucioneve të drejtësisë dhe grupeve të strukturuar kriminale. Spak është thirrur të verifikojë këto akuza dhe të ofrojë përgjigje qarta për publikun dhe drejtësinë, duke siguruar që procesi hetimor të jetë i paanshëm dhe transparent.